Mirë, Klojda, duhet të dalim pak edhe në një lajm tjetër për mbritjen e një superjahti në portin e Durrësit. Çfarë është ky jaht? I kujt është? Duke se ka të rrequr vëmendje shumë të madhe. Jahti në orë të para të ditës së sotme është ankoruar në kalatën portuale, jahti i njeriu më të pasur në Indi, jahti i miliarderit indian Lakshmi Mittal. Lakshmi Mittal ka mbërritur në portin e Durrësit bashkë me superjahtin e tij dhe 18 të ftuar, gjithashtu me një ekipazh prej 38 personash, për të kryer furnizimet e bordit. Pra, ka mbërritur për të marrë naftë, për të marrë ushqime, për të marrë ujë dhe furnizimet e tjera të nevojshme që do të duhen për të mbërritur në ndalesat e tyre të tjera. Vëmendja në fakt është tërhequr pikërisht për shkak të madhësisë së këtij jahti, por edhe prej faktit se është pronë e miliarderit indian dhe që në fakt porti i Durrësit ka shërbyer jo pak herë si pikë ndalese për furnizimin e superjahteve të cilët qëndrojnë vetëm për pak orë në portin e Durrësit për të furnizuar dhe më pas për të vijuar lundrimet e tyre. Pra, nuk është se ka ndonjë qëllim biznesi, ka mbritur për ndonjë takim pune, është thjesht një ndalesë për të furnizuar. Për fat të keq është biznes vetëm për faktin se do të na blejnë disa produkte, do të na marrin naftën, do të marrin ushqime të tjera të nevojshme që do t'i duhen për të udhëtuar, por asgjë tjetër që mund të jetë me interes për Shqipërinë apo për Durrësin. Ashtu siç do të gjithmonë e thash, shërbejmë vetëm si ndonjëherë në raste të tilla, shërbejmë vetëm si pika ndalimi për furnizimin e ekipazhit, e anijes apo edhe vetë antarëve që ndodhen apo të ftuarve që ndodhen në bord dhe më pas vijojnë lundrimet për t'i çuar të ardhurat e tyre në shtete të tjera që ndoshta janë më me leverdi për ta. Mirë, faleminderit Lojda.